أشد الجهاد جهاد الهوى وما كرم المرء إلا التقى وأخلاق ذي الفضل معروفة. Falënderimet dhe lavdërimet tona I takojnë vetëm Krijuesit të gjithësisë. Paqja, shpëtimi dhe selavatet qofshin mbi më të dashurin ton Muhammedin alayhi salam, mbi familjen e tij, mbi shokët e tij dhe mbi gjithë ata të cilët e ndjekin rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Vëllezër musliman, një fjalë e të parëve ton, një fjalë që e madhe e cila na tregon neve se si ta ndërtojmë jetën tonë në këtë botë. Ajo fjalë është nuk e nreq apo përmison të fundit, pra njërin e fundit këtij ummeti, vetëm ajo që e ka nreq të parin e këtij ummeti. Pra nuk na nreq neve, nuk na përmison asgjë, vetëm ajo që I ka përmisuar I ka nreq të parët tanë. E ajo që I ka nreq të parët tanë është fjala Allahu xhalla shanuhu. Është kushtetuta e Allahu xhalla shanuhu e zbritur mbi njerëzimin. Është programi I jetës tonë. Pra kjo kushtetut është program I jetës tonë. Kushtetut apo program cilin neve duhet ta lexojmë dhe ta studiojmë. Se nuk mund të ecim neve në përputhje me ligjet e kësaj kushtetute nëse neve nuk e lexojmë dhe nuk e studiojmë ata. Nuk mund të ecim neve sipas kësaj kushtetute pa I lexuar dhe pa I ditur ligjet cilat dalin nga kjo kushtetut. Edhe sot jemi me një sure e vogël, e shkurt, por e madhe te Allahu xhalla shanuhu dhe e madhe për ne. E kemi fjalën për surën Al-Ikhlas. Kul huwallahu ahad. Një njeri kishte shkuar te pejgamberi alayhi salatu wassalam dhe po I tregon se kishte dëgjuar njërin si shpesh të lexuar Kul huwallahu ahad. Edhe sikur kjo që ka dëgjuar si shpesh ju ka bën atij si monotone. Pra kishte dëgjuar shpesh atë njeri duke lexuar Kul huwallahu ahad namazet e tija. Edhe shkon te pejgamberi alayhi salatu wassalam dhe po I tregon se filani nuk po dalet vetëm të lexu Kul huwallahu ahad, Kul huwallahu ahad. Pejgamberi alayhi salatu wassalam po I thot, pasha atë që shpirti im është në dorën e tij, kjo sure është sa 1/3 e Kur'anit. Kjo sure është sa 1/3 e Kur'anit. Pra sot jemi në shpjegim të një sure e cila ka vlerën e 1/3 e Kur'anit. Është quajtur surat Al-Ikhlas. Siç përmendim mufesirinët apo komentatorët e Kur'anit për dy arsye. E para, Al-Ikhlas ta kuptojmë mirë në shqip çka do të thotë. Ikhlas do të thotë diçka e pastër. Pra ka fjalën këtu se këto ajete flasin posaçërisht për Allahun xhalla shanuhu dhe për asgjë tjetër. Pra të pastërta për Allahun xhalla shanuhu. Por gjithashtu kanë thënë se është quajtur Al-Ikhlas e pastër për arsye se kush e beson këtë sure ashtu si Allahu xhalla shanuhu ka kërkuar, pra është I pastër në besimin e tij. Allahu xhalla shanuhu po fillon me një fjalë, edhe atë duke u drejtuar pejgamberit alayhi salatu wassalam, Kul, që në shumë ajete kuranore e gjojmë, thuaj, për treguar se këto fjalë cilat po lexon juve Muhamedi alayhi salatu wassalam nuk janë prej tina, po janë prej dikujt tjetër. Janë prej krijuesit, drejtuara pejgamberit alayhi salam, Muhammedit alayhi salam, e më pas ato ti marrim neve. Pra me këtë fjalë Kul, Allahu xhalla shanuhu po të na tregon neve se unë ju drejtova Muhammedit alayhi salam. Se sikur të kishte kanë Kur'ani prej Muhammedit alayhi salam, e kishte thënë unë po ju them.
Unë po ju them. Po jo, Allahu xhalla shanuhu për urdhëron pejgamberin alayhi salatu wasalam na tregon neve për një diçka. Pra Kurani ka zbrit në atë kohë, i vlefshëm për gjithë kohrat deri në ditë kiametit, por se në atë kohë, kohën e pejgamberit alayhi salam, shirku, paganizmi, besimi në shumë zotna ishte përhapur në atë mas, saqë njerëzve ju kishin përzije. Ju kishte përzije realiteti e vërteta prej të pavërtetës. As shumë ishin dhënë pas zotnave tyre, cilët i kishin gdhendur vetë me durët e tyre, prej guri dhe prej druri, sa që vështire kishin të mrinin të dhe ta kuptonin dhe të bindeshin se ekziston vetëm një Zot. Dhe me këtë ajet, Allahu xhalla shanuhu po don t'i hull gjitha ato poshtë, ato besime të cilat ishin në atë kohë, besime të cilat njerëzit më mandej ndërtuan edhe jetën e tyre. Edhe ato çfarë të ndërtuami. I merrnin zotnat e tyre dhe i gdhendin. I vendosnin me një vend. Edhe secili fis e bonte nga një. Edhe thoshte ky është Zoti filani. Edhe shkonin te ai. Dhe i bënin ligjet si mas shefeve të tyre. Nisën të preknin çdo aspekt jetës tyre. Në ushqime, në veshje, në ecje, lëvizjet e tyre që i kishin, u mundonin t'i bënin bazë besimit që i kishin ata. Prandaj u çun dhe i bën disa gjëra të cilat Allahu xhalla shanu nuk e kishte zbritur. Do kafsh janë ndaluan femnave, tjerë do vetës, meshkujve. Mandej u çun bën gjëra të ndryshme të cilat Kurani na i përmend e që nuk janë temë e jonja sot këtu. Por në përgjithësi, ky besim i mbrapsht i tyre u a bëri një jetë komplet mbrapsht. Për ato edhe, Allahu xhalla shanuhu me një fjalë të vetme, po vjen dhe po i hudh gjitha ato poshtë. Kul huwallahu ahad. Te ne kur e përkthejmë këtë fjalë, shpesh na shkon gjuha, po edhe në popull është thuaj Allahu është një. Po në fakt, nëse përkthejmë ahad, qëtë fjallën, nuk është sikurse wahid. Një do thot wahid, në arabisht. Kurse ahad do thot i vetëm. Pra Allahu xhalla shanuhu thuaj o Muhammed se Allahu xhalla shanuhu është i vetëm. Thuaj se është i vetëm. Për arsye se të tjerët ju ja bashkangjitën Allahu xhalla shanuhu zotna të tjerë. Edhe aja duhet humbet. Thuaj se është i vetëm, nuk ka me ta asgjë. Po jo vetëm i vetëm në numër, që është një, po i vetëm edhe në sifaten veti. Sepse krijuesit nuk i ngjan asnjë krijesë. Pra i vetëm në numër, i vetëm në atributet e tia, në vetit e tia. Kul huwallahu ahad. Kur lexojmë neve këtë, gjithmonë duhet na shkojnë mendje në ato, thuaj se Allahu xhalla shanuhu është i vetëm në numër, i vetëm në atribute, i vetëm në veti. Pra, kur themi i vetëm në numër, aty nuk kemi shka të ndalemi fort. Por kur themi i vetëm në veti, aty duhet të ndalemi. Sepse shumë njerëz janë munduar krijesave tjera, jo të thojnë se janë një. Jo. Ata përveç zotnave tyre që i kishin e përfise, u apranën edhe tjerve. Nuk e kishin atë problem sa zotna ka. Jo. Po problemi ishte çfarë veti ka ai Zot, çfarë atribute ka ai Zot i tyre, pigurit dhe pidrurit. Dhe secili prej tyre u mundonte ta bënte Zotin e tij më të fortë. Duke thënë se ky krijon, duke thënë se ky furnizon, duke thënë se ky ngjall, duke thënë se ky jep kur ti lypish. Gjitha këto atribute, cilat ja kishin përshkruar zotnave tyre, absolutisht asnjë prej tyre nuk i përket këtyre.
E gjitha këto veti, cilat i kanë përmendur dhe ja kanë veshur atyre, janë atributet dhe vetit Allahut xhallashanuhu. Kush krijon? Allahu xhallashanuhu. Prandaj duhet jemi të kujdesshëm edhe në fjalët dhe fjalorin ton të përditshëm cilin e përdorim, qoftë ku folim apo kur shkruajmë. Filani një krijues i madh. Më në mend, ka bën një vizatim me një letër aty, edhe filani krijues i madh, çu ka bën? E bën një makinë, fallani çfarë krijuesi i madh. Duhet edhe këtë gjuhë, nëse e kemi të pastër. Se si duket nuk e kemi ashtu. Si që ka përshkruar në infrashri, sa ëmbël, sa e bukur, jo, s'po na del ashtu. Se në koftë që është ka që pastër kjo gjuhë, duhet t'i gjejmë neve shprehjet me atë pasuri që ka kjo gjuhë. Sepse kjo gjuhë e kanë prishur me Zoti filani. E thrasim tash na dert na flas Zoti filani. Krijuesi i madh i letërsisë tonë, krijuesi i madh, piktori i madh. Gjitha këto bëjnë dhe jo rastësisht i kanë futur në fjalorin e gjuhës tonë kësaj kohe, dhe qëllimi i kësaj është që për krah fjalës krijues që ja atribojmë neve Allahu xhallashanuhu, që e ka atë atribut, t'ja veshim edhe disa tjerëve. Që kur të folim fjalorin tonë, mos ta dallojmë neve krijuesin tonë, krijuesin real, prej krijuesve që një vizatim e ka bën çim krijues. Pra atributet e Allahu xhallashanuhu. Prandaj kur njerëzit mendojnë për diçka se është Zot, duhet t'i referohen me njëherë këtyre atributeve cilat Allahu xhallashanuhu i ka. Cila krijes është krijues që ka kriju diçka. Dhe kur folim neve për krijues, duhet na shkoj mendja me njëherë në ato. Cili është prej tyre shpiks? Kush e gjeti esencën e një diçkaje? Se është shumë kollaj, ta marrësh farën e bostanit, ta mbjellësh dhe të thush që unë e bona bostan. Ose ti marrësh disa fleta, e ta bësh një fletore, e të thush e krijova një fletore, unë e shpika një fletore. Jo, ato nuk janë shpike. Po flasim për krijimin i cili filloi nga ana Allahu xhallashanuhu. Cila për krijesave na shpiki diçka, na krijoi diçka dhe t'i themi neve asaj krijese ti je Zot. Dhe cila krijesë ishte e para? Cila krijesë është e përhershme? Cila krijesë është furnizuese? Cila krijesë është e fuqishme? Dhe kush i ka këto atribute cilat i ka Allahu xhallashanuhu? Që neve ta quajmë atë krijesë Zot. Asnjë prej tyre. Allahu xhallashanuhu njerëzit po i sfidon edhe në gjëra ma tinta. Njerëzit po i sfidon edhe në gjërat ma tinta. Edhe ato po na vjen me një krijesë shumë të vogël dhe po na thot hajdeni dikush prej jush një mis krijane. Nuk po lyp elefant. Ja. As balen, krijes ma madhe në tokë. Po lyp një mis. Mis e cila Allahu xhallashanuhu po na thot se nëse të merr diçka prej ushqimit tënd, nuk mund ta shpëton kush atë ushqim tënd nga ajo mis. Dhe kur ka një shkencëtar, hajde ta studiojmë çka është kjo puna mizës, që s'po mundesh nëse në ushqimin tonë merr diçka dhe ik largohet, sunja merr asaj ushqim. Ja sa i dopt është insani. Le ta krijon një çështë, një krijesë të tillë. Por kur kanë studiuar ka dalë se ajo mis aq shpejt e përpunon atë ushqim, s'ka shans kush me emri me zon. Këtë krijesë krijoje. Jo. As edhe një mikrob të vetëm nuk është insani që mund ta bëjë një gjë të tillë. Sepse krijuesi i gjithave krijesa është Allahu xhallashanuhu. Dhe ai i cili e gjet krijimin është Allahu xhallashanuhu.
Pra kul huwallahu ahad, thuaj se Allahu xhalla shanuhu është i vetëm në numër dhe i vetëm në atribute. Dhe kush e ndërton jetën e tij këtë besim, që beson Allahun xhalla shanu të vetëm dhe me këto atribute, pa thua çfarë jete ai mund të ketë në të ardhmen e tij. Kur ti beson se ai është krijues, kur ti beson se ai është furnizues, çka tutesh për riskun mandej? Kur ti beson se ai jep, çka tutesh ti mandej? Çka ke frikë për jetën tënde mandej? Kur beson se Allahu xhalla shanu cakton gjithçka dhe ka shkruar gjithçka, çka friksohesh mandej? Dhe një njeri i cili ka ndërtuar besimin e tij kështu në Allahun xhalla shanuhu, për të jeta e tij është e lehtë deri stacionin e fundit në vdekje. Ama kush e ka ndërtuar jetën e tij duke besuar me dyshime, dilema në ato atributet të Allahut xhalla shanu, mirë për ta. Allahu xhalla shanu për në thotë se është furnizues, në ala bëjmë gajle. Allahu xhalla shanu për thotë se ai është i cili mbikëqyr këtë botë, na kemi ala tutën e kësaj. Pra ai që ndërton këtë besim ti kështu, atëherë për ta nuk ka frikë pos frikës Allahu xhalla shanu. Nuk ka shpresë pos shpresës Allahu xhalla shanu. Nuk ka ndihmë pos ndihmës Allahu xhalla shanu. Pra është kjo kuptimi i fjalës kul huwallahu ahad. Dhe ajetet cilat vijnë më poshtë janë kretë që sigurojnë këtë fjalë, si vërtetësi e kësaj fjale. Allahu Samet. Ma shpesi që e lexojmë neve namazet tona, sepse këto sure të shkurta, këto që i dim. Por duhet ta dim kuptimin e asaj se çka leve lexojmë çdo ditë. Allahu Samet. E Samet në arabisht i bjerë ai zotni që njerëzit e tij për rreth që janë nuk bëjnë asgjë pa lejen e tij. Për në arabisht Samet i bjerë ai zotni që njerëzit e tij punëtorë, shaka rreth tina nuk bëjnë asgjë pa lejen e tij. Kështu që gjitha krijesat, cilat Allahu xhalla shanuhu, ato që i shohim dhe që nuk i shohim, janë gjitha që lëvizin me lejen e Allahu xhalla shanuhu. Dhe gjitha janë të nevojshme për Allahun xhalla shanuhu në mënyrë që ato të funksionojnë si duhet. Dhe asnjëna prej tyre nuk është e pavarur, themi kështu, që ta bëj jetën e vet pa izën, pa leje të Allahut xhalla shanuhu. Dhe mos mendojmë edhe kur se diçka në botë lëviz pa dijen dhe pa lejen e tij. Pra kjo është fjala Allahu Samet, që çdo gjë sillet dhe çdo gjë lëviz vetëm me lejen e Allahut xhalla shanuhu. Lam yalid wa lam yulad. Paganët e kishin nga i besimi mbrapsht i tyre që kishin ndërtuar, menduan se Allahu xhalla shanuhu ka vajza. Edhe thanë që me laçet e engjëjt e tij janë vajzat e Allahut. Shumë ajete kuranore Allahu xhalla shanuhu na përmend fjalët e tyre, besimin e tyre. Por me këtë ajet shkurt, lam yalid wa lam yulad, i mshan gjitha dhe i hudh gjitha poshtë. Se Allahu xhalla shanuhu nuk ka lind kan, nuk është bab as nani as kujt. Wa lam yulad, dhe nuk është lindur prej as kujt. Dhe nuk është biri as kujt, as bija as kujt. Lam yalid wa lam yulad. Wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Dhe asgjë ati nuk i ngjan apo nuk është askush me ta i barabartë. Sado që njerëzit ndalen dhe imagjinojnë qenien e Allahu xhalla shanuhu, si është, çysh është, çfarë është, ai është krejt ndryshe. Dhe Allahu xhalla shanuhu nuk ja ka lënë mundësi asnjë krijesë e tij që ta imagjinoj Allahun xhalla shanuhu dhe ta gjej ashtu si është.
Pra asgjë nuk i ngjan atij. As në atë çka Allahu xhallahu xhallahu ka përshkruar veten, por nuk i ngjan as në një vitit vetme. As në krijimtari, as në furnizim, as në dhënie, as në jetë, as në vdekje, gjitha këto të cilat janë veti të Allahut xhallahu xhallahu. Dhe çysh do njeriu ta mendon Allahun xhallahu xhallahu, ai është ndryshe. Dhe është e kotë e njeriu që ai të mundohet të nxjerrë një përfundim, pa ma parasysh duke anish prej Ademit alayhis salam, çka kanë zbrit librat e deri në Kur'an, që ti mbledh ato libra dhe ta çet një përfundim, thot ja kështu koka qen ka Allahu xhallahu xhallahu. Prandaj një fjalë e pejgamberit alayhi salatu wassalam na mëson neve rrugën për të arritur te Allahu xhallahu xhallahu. Tafakkaru fi khalqillah wala tafakkaru fi dhatillah. Meditani, mendoni në ato që ka krijuar Allahu xhallahu xhallahu dhe mos mendoni në vetë qenien e Allahu xhallahu xhallahu. Mos u lodhni. Don ta djesh madhninë e Allahu xhallahu xhallahu, shikojën krijesat e tija. Por nëse nuk e shef se larg ato krijesa nuk mund të ishin ndetje, të shkosh në shkretir, në pyje, e në për xhunglla, ktheu në veten tënde. Wa fi anfusikum afala tubsirun. Edhe në veten tuaj, shifni pra shenjat e Allahu xhallahu xhallahu, a prap nuk po besoni? Shikoj njeriun, nëse njeriu ndalet mendon veten e tij. Allahu xhallahu xhallahu vetëm këtë mendjet që ja dha dhe këto dur, çka ka bën? Ku ka mri? Nuk po çuditesh pak me veten? Me krijimtarinë tënde që Allahu xhallahu xhallahu ta bani? Nuk ka nevojë dalim krijesa të tjera. Në veten tonë shohim madhështinë dhe madhninë e Allahut xhallahu xhallahu. Prandaj kjo është surja Al-Ikhlas, sura e cila flet posaçërisht dhe veçantë për Allahun xhallahu xhallahu, një sura e cila ka vlerën e 1/3 së Kur'anit, për arsye se në Kur'an neve gjejmë 3 gjëra: urdhna dhe ndalesa, halali harami. Edhe çka ka mes tyre, çka ka të bëjë me ato. E dyta shohim tregime të pejgamberëve dhe përfundime të popujve të ndryshëm, xhenetin edhe xhehenemin. Dhe në fund, pra në Kur'an çka gjejmë është edhe çështja e besimit, e cila është mbi gjitha këto. Sepse pa një besim në Allahun xhallahu xhallahu drejt nuk ka halal dhe haram. Leysa ba'da al-kufri dhanb. Mas kufrit s'ka gjuna. Ke mohu islamin, kufri je, s'ka halal as haram. Nuk do të përgjigjem për halal dhe për haram, do të përgjigjem për kufrin e tyne. Pra, në Kur'an e gjojmë çështjen e besimit, çështjet e historive të pejgamberëve, ngjarjet e popujve, përfundimet e tyre, xheneti, xhehenemi, urdhnat dhe ndalesat, po mbi gjitha këto është besimi. Nëse neve nuk kemi një besim drejt ndaj Allahu xhallahu xhallahu, nëse neve nuk kemi një besim sinqert ndaj Allahu xhallahu xhallahu, gjitha ato të tjera të bijnë. Prandaj lutem Allahu xhallahu xhallahu të na bëjë prej atyre të cilët fjalën e Allahu xhallahu xhallahu kemi gjithmonë përballë para nesh në jetën tonë, në punët tona të cilat i bëjmë në këtë jetë. Lutem Allahu xhallahu xhallahu të na bëjë prej atyre të cilët ndëgjojnë fjalët dhe ndjekin ato më të mirat. Wa qulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu ghafurur rahim.